Unë quajmë Redi Maremi, jam fituesi çmimi i dytë Olimpiadës Kombëtare të Matematikës. Atëherë këshilla që do i jap jam për nxënësit të rinj është që të kenë besim vetvete, se normalisht që puna dhe talenti janë dy gjëra kryesore, po besimin vetvete i ndihmon me vërtet ato të arrinë atë që meritojnë.